është mendimi juaj për zotin Altin Dumani, drejtuesin e SPAK? Unë kam punuar për një periudhë kohore të gjatë me të, të them drejtën, edhe në gjykatën e shkallës së parë, kam përshtypjen ja 15-16 vjet. 15-16 vjet? Po, edhe në gjykatën e shkallës së parë, edhe sa ty s'e njeh njeri. Gjykatën e apelit. Nga natyra është tip korrekt, është djalë me ambicie, është njeri që nuk të jep afrimitet, vetëm me njerëz të caktuar, nuk ulet nëpër kafe, këtë natyrë ka patur, të them të drejtën. Është në disa vendimmarrje është goditur nga politika dhe në disa raste, të them të drejtën, edhe me drejtë. Me drejtë? Po, për shembull, në disa raste, sepse ja ça duhet të them, edhe kam pas një diskutim të cilët unë për mendimin tim. A është normale që sot kryeministri i Shqipërisë është i lidhur dhe 60% e qeverisë sot është në burg, 50% deri në 60% e kryetarëve të bashkisë është në burg ose është në hetim? Në hetim, po. Në hetim, ose kryetarë të bashkisë të cilët janë aty. Po ç'lidhje ka? Por as edhe një fije nuk të çojnë paktën si person që ka dijeni në lidhje me rrethanat e hetimit që kryeministrin ta thrasish. Ti po flet si politikan tani, jo si gjyqtar. Jo, jo, edhe si gjyqtar. Gjyqtari s'bën lidhje gjyqtar. Jo, por çdo fije sot Po flet si politikan. Po, edhe si politikan, sepse tani nuk e ndaj dot politikën nga pjesa e kësaj. E dyta, që është shumë e rëndësishme, dhe unë them edhe në pozitën e ish gjyqtarit, duhet patjetër që dëmi ekonomik të jepte një parandalim tërësor. Në ç'kuptim? Në rast se ka filluar një çështje penale, po? Për inceneratorët, për korrupsionin, për vepra penale të cilët sot kanë sjellë dëme të konsiderueshme në buxhetin e shtetit, po? Prokurori automatikisht duhet të kërkonte që të ardhurat të shkonin në një escrow account, në një llogari bankare e cila të qëndronte në kushte të tilla dhe në rast se gjykata përfundimisht dhe prokurori nesër mas nesër do të rezultonte që është i pafajshëm X ose Y, t'i kalonin shoqërisë ose personave, por kur nuk mund të vazhdoj që këto lek të shkonin në dorët e përfituesve direkt. Zoti Gjoni, a keni qenë dakord dhe jeni dakord me zotin Berisha, i cili e ka cilësuar zotin Dumani kryekriminal dhe SPAK-un organizatë kriminale? Të them të drejtën, unë nuk kam informacionin që ka zoti Berisha dhe është diçka të cilën unë sot nuk mund. Berisha sot është një nga politikanët më të mirë informuar, edhe për shkak të qenies tij edhe si president republike, por edhe si kryeministër, por edhe për shkak të informacionit që i shkon kohë pas kohe, edhe nga zyrat e SPAK-ut, që të jemi realist. I vin aty informacione nga SPAK-u? Të jeni të sigurt, edhe nga zyrat e Partisë Socialiste. Po dhe ne na vin informacione. Ja, prit, edhe mu, edhe mu. Këtu presim pak këtu. Ju jeni duke thënë që disa prokuror, jo prokuror, mund të jenë edhe prokuror, mund të jenë edhe njerëz të cilët Po nga SPAK-u, po, punojës të SPAK-ut, i japin informacione zotit Berisha në mënyrë digjitale, pa emra konkretë. Ja japin informacion. Po siç sot Sigurisht, unë nuk po them takojnë në kafe. Jo. Po siç sot për shembull që një pjesë e informacioneve në lidhje me kryetarin e Bashkisë së Tiranës ose për zyrat e ministrive vinë nga punonjësit të cilët janë brenda ministrive, sepse Partia Demokratike sot e ka të pamundur të hyjë në institucione për të marrë dokumentacion. Jo, okay, po a është normale dhe në aspektin etik, por edhe në atë që ju njihni, se keni qenë vetë pjesë e drejtësisë që SPAK-u cilësohet organizatë kriminale dhe në 12 maj ne do ta shkrijmë, se kështu ka thënë zoti Berisha. Qëndrimi i zotit Berishas ka thënë që një pjesë të prokurorëve të cilët janë të përfshim në procese politike, padyshim që duhet të largohen. Nëse bën kryeministri, zoti, jo, kryeministri bën deklarata politike, pa ata do kalojnë në një moment të dytë. Po ai i thotë që po u bërë unë kryeministër, këta do t'i heq. Po si heq dot? Do edhe unë kuptoj këtë që po bë heqja është ndryshim kushtetues. Po pra. Dhe duhet patjetër. Po pra. Por Berisha ka thënë, mendimin e faktorit ndërkombëtar dhe të Komisionit të Veneciave do kalojmë në sit të gjithë procesin e reformës në drejtësi. Zoti Gjoni, do të thënë, unë nuk dua që ajo që të ka ndodhur ty, ti ndodh një prokurori tjetër. Jo, edhe për unë kuptoj këtë në 12 maj, po fitoi Partia Demokratike, Altin Dumani të jap dorëheqje se Berisha Do ta shkrijë. Jo, se ai është institucion kushtetues. Kështu ka thënë Berisha, them unë. Po mirë, ma dorëheqjen është çështja e dorëheqjes është çështje personale, ë. Jo, jo, dorëheqjen nuk e dorëheqjen domethënë do ta heqë Berisha, këtu e kam fjalën. Po janë ca mekanizma të cilët institucionet kushtetuese kanë një mekanizëm edhe mbrojtës, ë. Sa i duhen zotit Berisha të ketë këshilltar personazhe si ty? Se ti ja shpjegon mirë këtë, se si ndodh kjo. Berisha ka këshilltar shumë të mirë. Po jo, për drejtësinë them. Këshilltari i fundit që mund të... Për drejtësinë them unë. Sepse Berisha ka edhe dy juristë në shtëpi, të cilët padyshim që e njohin drejtësinë, po njësoj si sa për Argita, për vajzën dhe po, po, edhe edhe çunin, dhe po, pa çuni. Dhe djali. Çuni. Mirë, Argita pa, do për për drejtësinë nuk mund të themi që është zeni mund jo, ta. Jo, se e, jo, zonja e ka profili lart. E, e ka vujt në lëkurë pjesën e drejtësisë. Shiko, zonja zonja Argita zonja Argita Malltezi që ju e njihni, shkak të procesit ndaj t'jatit, por edhe për shkak të procesit ndaj të të shoqit. E kisha e kisha fjalën për nivelin e, e jurist e, jur, e juristit. Zonja Argita Berisha është një profil i lartë në jurisprudencë. Absolutisht. Nuk është njësoj si vllai. Okej, foto tjetër. Po prokurori? Ë në lidhje me Dakon, të them të drejtën, nuk është se kam patur njohje personale. Padyshim që është një prokuror i cili ka treguar kurajë dhe guxim sot në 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 sistemin e drejtësisë, se të arrestosh një kryetar kryebashkiakun numrin dy të Partisë Socialiste, në rast se do e quajmë kështu, në detyrë, se kjo është shumë e rëndësishme. Në detyrë. Në detyrë. Ti ke arrestuar ndonjë në detyrë? Po, kam arrestuar. Kë? Tani s'e kujtoj, po, zyrtar të lartë. Zyrtar të lartë? Po. Në detyrë? Në detyrë. Prangat aty në zyrë? Jo në zyrë, po, e kemi Ka qenë detyrë? Po, po, kanë qenë detyrë dhe dhe është padyshim. Dhe tregon kurajë, pavarësisht mënyrës se si është persekutuar nga media dhe media sot o të ngre, o të të, të ul të fut në, e ke marrë e ke e ke marrë këtë parasysh që tani që u futën politikë do bëhesh deputet, do të masakrojë media kundërshtar. Pa, pa, pa dyshim. E ke marrë parasysh. Pa dyshim, pa dyshim. Dhe, nuk të kanë thënë ata të shtëpisë bashkëshortja bashkëshortja ka qenë ka qenë kundër kundër përfshirjes time. Po, po ka qenë Po sepse e, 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 për një periudhë kohore 8 vjeçare ose 12 vjeçare Goditja nga media ka qenë në nivelet më të jo. pamoralshme. Të masakron. Pamoralshme, të padrejta. Të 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 media të cilët po t'i shohësh një pjesë të të madhe të gazetarëve dhe unë deri në momentin aktual nuk jam marrë me ta. Fare. Fare, sepse jam tregu edhe pak gjeneroz më tej sa duhet dhe shpeshherë bashkëshortja ime më kritikon, më thotë zotëri, gazetarët duhet t'i çosh në gjyq, të vijnë e të vërtetojnë fakte dhe prova për të cilët dalin dhe thonë. Por them që ka ardhur një moment t'i themi stop përbaltjes edhe mënyrës se si sot media i trajton me preferenca dhe nuk është objektive. Nuk është objektive. Sulme politike të padrejta, të padrejta dhe të pamoralshme. Foto tjetër? Po, është gjyqtar të cilën unë kam punu me të. Ke punuar? Po, patjetër. Është një nga gjyqtarët më me kurajo, të them të drejtën, sot në, në sistemin e drejtësisë. Padyshim se një moshë të re, e ka fillu karrierën në, në, në qytetin e Shkodrës dhe ka qenë gjyqtari të cilët në periudhën e, e këtyre burgosjes së njerëzve të cilët nuk paguajnë energjinë elektrike mund të ketë dhënë pafajësi pa fund. Ah. Pa fund. Në atë kohë dhe sulmi. Sa një numër? Kam përshtypjen një 100 e sa, nuk jam shumë i sigurt. Në Shkodër gjithmonë. Në Shkodër dhe personi i cili me shumë integritet dhe po t'i shohësh në vendimmarrjet e e, po? e, e tij tregon qëndrueshmëri dhe e, Ka fut elementë të cilët deri në momentin aktual pak gjyqtarë kanë arritur që në arsyetimet e tyre të japin edhe të drejtojnë prokurorinë se si duhet të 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 veprojë në lidhje me hetimin. Pse ju të Partisë Demokratike kur një gjyqtar dhe një prokuror Jo, targeton një të majtë, jo. thoni është i mirë, kur bën një të djathtë është i keq. Jo, po ka dhënë ka dhënë edhe për të majtë që nuk ka leju që të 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 fillojnë procedime penale. Nuk e di, po nga po. informacionet. Ashtu siç edhe zoti Dumani, në rastin konkret, ë nga një krah atakohet, nga krahu tjetër mbrohet, politika si duket nganjëherë është edhe e padrejtë, ë? Po ti je futur në politikë tani? Po, pa dyshim, por ama jam politikan i ri, ë? Je i ri, je ju entri. Derisa të çkripëzohem. Nga pjesa... Jam kurioz, po ambasadori çfarë të ka thënë? Futu në politikë ka thënë? Ka qenë dakord? Ambasadori, jo, ma ka lanë në... Në, në, në dorën tënde? Dorë. Siç është ambasadori, do thënë i paqtë. Foto tjetër? Tani e di të Jo, e di çfarë pyetje do të bëj? Po. Sikur ti ishe gjyqtari i Edi Ramës, ç'a ç'a vendimi do të jepje? Vendimin mbështetur mbi prova dhe fakte. Por perceptimi, perceptimi sot publik dhe unë nuk jam jashtë perceptimit publik. Po? Është njeriu më i korruptuar sot në Shqipëri. Ke prova? Unë them perceptimi. Po gjyqtari nuk nuk thash unë, unë jo, jo. kam ardhur si politikan. Okej, okay, po, po tani unë po ta bëj çik këto, po. Edi Ramën e ke ti je jo. gjyqtar sot. Unë do të të ish i sigurt, po të isha gjyqtar. Po? Pavarësisht atakimit që më ka bërë, nuk do isha personal, por ama do hiqje dorë nga çështja? Në rast se edhe mund të hiqja dorë për shkak të atakimit, por ky njeri duhet Kjo është gabim, jo, jo, mirë të jepet jo, pafajësi. Ky ky njeri po? duhet të japë llogari për gjithë dëmet që i ka sjellë këtij këtij kombi. Çfarë i ka sjellë? Çfarë dëme se ky ky ka ka ë e para futi mentalitetin e shkatërrimit të shtetit dhe sot shteti drejtohet vetëm nga një person, nuk punon me institucione dhe kjo është dëmi më i madh që i ka shkaktu. E dyta, është eksodi masiv dhe çpopullimi i popullsisë që është plaga më e madhe që sot i ka. Si do ta ndalë Partia Demokratike këtë? Se kam kuptuar ndonjëherë se ikin po, njerëzit, s'duan ta dinë. Do ta them, do ta them edhe këtë. E treta, është njeriu që sot është pas çdo tenderi, pas çdo vendimmarrje, pas çdo partneritet publik-privat. E imagjinoni, janë bërë ligje për persona të caktuar, nuk ka ndodhur kurrë, vetëm në kohën e qeverisjes së Edi Ramës. Dhe unë jam besimplotë që Partia Demokratike me ardhjen në pushtet duhet të ndërtojë bordin e transparencës dhe efiçencës si në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të fusë në sitë çdo vendimmarrje e cila ka dhënë kosto. Me shqiptarët do ta bëni këtë? Me shqiptarët pse jo? Tani t'i themi ca gjëra që si janë, ë? Jo, jo, me shqiptarët po ka edhe shqiptarë shumë të ndershëm, shumë të përkushtuar, njerëz të cilët duan patjetër që të jetojnë në Shqipëri, ë, dhe duan që të ardhurat publike të shkojnë në destinacionet të cilët janë sot në investime. A është normale që sot në qarkun e Lezhës dhe në në gjithë Shqipërinë diskutohen në 2025-ën drita, ujë, rrugë? Dhe nga viti 2013 kur Partia Demokratike ka lanë pushtetin dhe deri më sot më thuj investime të qenësishme që sot ka Shqipëri. Më thuj një investim të huaj që nga viti 2013 e deri më sot ka ardhur në Shqipëri, përveç investimeve të TAP-it, të investimeve të Hydropower, jo, po pra, të PD-s, të PD-s dhe Shell-it që edhe ai u largu sepse u propagandu me të madhe, dështoi me sukses. Dështoi me sukses. Më thoni Foto tjetër? Më thoni sot, sot një investim të huaj që ka ardhur në Shqipëri që mund të jetë të të them të drejtën. Po. Çfarë mendimi ke për qeverinë Rama? Se Ramën e dënove me ça ça mbi bazën e provave. Është qeveria më e korruptuar që ka pas ndonjëherë shteti shqiptar që nga momenti i krijimit e deri më sot. Jo, unë nuk isha në dyshim që kandidati për deputet. Jo, jo, edhe edhe si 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 njeri. Shko pyet edhe socialistë të ndershëm sot, në rast se nuk të japin këtë lloj përkufizimi, unë jap dorëheqje nga politika. Po ta them troç. Dhe perceptimi është përjashto 2-3 veta të cilët janë figura të reja, por pjesa tjetër janë, të them të drejtën, është dhe me një pjesë prej tyre unë kam pas edhe mundësinë të të të, të bëj, merr persona të cilët janë afër kryeministrit. Ke pasur ndonjë gjyq, ndonjë i ke pasur? Kam pasur edhe me këta. Si gjyqtar me kë? Me me s'e di, s'e mbaj mend tani. Me me kë? Jo, me kë nga ministrat? Kam patur, të them të drejtën, por çështje të karakterit të të shpifjes, të shpifjes. Jo, të shpifjes, të shpifjes. Foto tjetër? E kam shumë për zemër këtë dokument, ju e, unë jua dërgova këtë. Po, e, e Në vitin 1924, qeveria dhe Fan Noli, me inicimin e tij, po me propozim të Federatës Vatra, Shëngjinit i vuri emrin Wilson. Wilson. Tani, çik çmenduri është, po mbas 101 vitesh. Gjin Gjoni, deputeti nëse zgjidheni në parlament, mund ta ndërmerrni këtë nismë që ky vendim qeverie të zbatohet, jo të jo të jo të merret vendim, po të zbatohet vendimi i qeverisë. Ë tani është pa dyshim, pa dyshim shumë e bukur, po. Është e bukur. Propozimi i Nolit. Jo, është vendim, është po, vendim. Vendimi i kryeministrit Noli në atë kohë. Ja, vendim numër 244 thotë. Po. 14 i i 8 2024. Më fal, 1924. 1924, do të thënë 14 ë 14 gusht. Dhe zoti Vrioni është sekretari i po. Këshillit të Ministrave të asaj kohe. Ë është një vendimmarrje e cila ka edhe afeksionin mbrenda, ë, për shkak edhe të kontributit kontributit të Wilson dhe ishte shumë më afër si kohë, në 19 20 deri 24. Po pa dyshim, pa dyshim Jo, ty vetë pëlqen një ta marri Wilson? E, Wilson do ishte një emër i madh, e, i madh dhe pa dyshim presidenti i Shteteve të Bashkuara që ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm për për Shqipërinë në atë kohë. Por unë nuk jam që ndryshimet e emrave të qyteteve të bëhen me vendim Këshillit të Ministrave. Do ishte diçka Ke fjalën kështu të bëhet me një lloj referendumi, referendumi lokal. Po, sepse në demokracitë funksionale vendimmarrja duhet t'i përkasë qytetarëve normalisht. Do të thonë, atë do ta inicioni referendumin? Në rast se qytetarët e Lezhës do e Shëngjinit do do e kërkonin, patjetër që do do Jo, e kërkoni, këtë mund t'ja kërkosh ti. Por se ti e ke e ke në celular, do të thosh aty ore, e bëjmë këtë? Por apo do ta shikosh se si do ta shikosh se si do do si reagojnë reagojnë qytetarët atje. Nuk është kaq e lehtë, por në asnjëherë unë e kuptoj që vendimmarrjet nga kryeministrat nganjëherë janë edhe autokratike, ë? Duhet ose ndryshimi për shembull i emrit nga Kuçovë në Dimal, ka qenë kërkesë jo, ndoshta e nga qyteti Stalin në Kuçovë. Po. Se ajo ishte urë vajgurore Dimal. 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 Po. Ë, jo, ishte edhe e komunitetit aty. Po pra. Ka qenë duhet të për, për, përfaqësimi edhe Megjithatë mua më pëlqen shumë. Absolutisht është diçka, po. Ishte një qytet Jo, se është vendimi, nuk është se tani dikujt hamendësoj dikujt edhe, po më ka bërë shumë përshtypje kjo. Jashtëzakonisht si gjetje shumë e Çfarë çfarë u premtoni qytetarëve të Lezhës se Ato ato pasuritë natyrore që ka ai bregdeti aty i mrekullueshëm, i i virgjër pothuajse po ta marrësh se aty s'ka as port, ë, domethënë, por në Shëngjin edhe gjithë ajo zonë aq e pasur, çfarë çfarë u premtoni? Ë, të them të drejtën, po të vish me kamerat tuaja në në qytetin e Shëngjinit, do shohësh një masakër urbane. Po kush e ka bërë? Është ndërtuar, kush e ka pushtetin? Pushteti ka 12 vjet që drejtohet nga Edi Rama dhe të shohësh ndërtime gradaçela në një lloj zbatimi urbanistik që është i palejueshëm. Po mirë, dhe i ka pushteti lokal, s'i ka pushteti qendror. Po pushteti lokal ka të 6 vjet, 7 vjet që është prapë në duart e partisë. Po mirë, Partia Socialiste ka pushtetin lokal. Por ama, Zoti Ndreu... ama, ama nga momenti i ardhjes së qeverisë Rama, ti shikoje, jepet sot ndonjë leje pa firmën e kryeministrit? Sot dhe me vendimin e Këshillit të Ministrave, të gjitha ndërtimet të cilat janë mbi 5 katëshe jepen me lejen e kryeministrit, ë? Po, kjo dihet se ky është vendim. Po, ky ky është një vendim. Por sot gradaçelat 5 apo 8? 5 katëshe janë me sipërfaqe. Me sipërfaqe, me një sipërfaqe nuk jam shumë i sigurt, diku te 4000, 5000 metra katror ndërtim, por sot ndërtime të tëra në bregdetin e Shëngjinit janë ndërtime pa leje ndërtimi dhe shteti nuk ka ndërhyrë. Është e tmerrshme. Dhe si u thua zgjedhësve atyre kur u takon? Ë, pa dyshim që shteti do funksionojë, në rast se Partia Demokratike do vijë në pushtet, pa dyshim që do do vendosë disa rregulla të cilët duhet zbatohen për gjithë. Jo njerëzit të cilët janë pranë pushtetit të arrijnë dhe të përfitojnë në mënyrë të paligjshme dhe njerëzit tjetër të varfërohen dita ditës. Dhe ë Prandaj edhe Partia Demokratike ka një nga programet më të mira, më të mira të mundshme në 35 vjet. Është programi ekonomik më i mirë që është shfaq nga një parti politike në 35 vjet. Dhe unë shpresoj që populli i qarkut të Lezhës, por edhe demokratët, ke edhe shumë socialistë të ndershëm, po. sepse pensionet janë të njëjta. Imagjinoni sot në 2025-ën ka pensione me 70.000 lekë, 80.000 lekë, 120.000 lekë. Ku do i gjejë lekët Partia Demokratike? Lekët Partia Demokratike i ka. I ka sepse buxheti i shtetit sot po? është. Në vitin 2013 ka qenë 4.1 miliard euro, po? Sot është 8.2 miliard euro. Po ka gjëra të tjera. Po ka gjëra të tjera. Infrastruktura. Infrastruktura. Por në rast po të marrim vetëm një shembull. Shifni tunelin e Llogarasë. Vetëm me një ndryshim kontraktori janë 50 milion euro kanë shkuar në xhepat e qeveritarëve, ëh. Se dim se do ta vërtetoj po, gjykatësi. Po prandaj është në hetim ajo. Ajo do ta po. vërtetoj gjykatësi atë? Unë gjithmonë po ngre hipotezën, ëh, dhe jam i detyruar që është një perceptim publik. E dyta, 22 milion euro kilometri rrugës në Shqipëri në tokë fushore, në një kohë që në Kroaci kushton nga 7 deri në 10 milion euro, që është terren malor edhe shkëmbor, dhe nuk është normale. Standardet e Bashkimit Evropian nuk lejojnë që të ndërtosh rrugë me këto çmime as në Itali, as në Gjermani dhe në asnjë vend të Bashkimit Evropian, çmimet të cilët janë për infrastrukturën sot, dhe ti ke tunele të cilët kanë kushtuar edhe 450 milion euro, 3.8 kilometra, kurse në Kroaci një tunel 4.8 edhe një kilometër më shumë ka kushtuar 7 milion euro. Tani, Kroacia është vend i Bashkimit Evropian. Unë e kuptoj që janë rritë çmimet e lëndës së parë, makineritë, fuqia punëtore ka rroga të larta, por nuk janë akoma nuk jemi në rrogat e Malit të Zi, jo ma të Kroacisë në nivelin e rrogave. Kështu që padyshim, pjesa tjetër është ulja në ekstrem e korrupsionit qeveritar dhe shpërdorimi të buxhetit në një mënyrë të tmerrshme nga ana e qeveritarëve të sotme dhe këto para do shkojnë të gjitha në rritjen e pensioneve, në rritjen e pagave dhe në ndryshimet rrënjësore ekonomike. A është normale që sot në Shqipëri pensioni minimal është 70.000 lekë dhe jemi një shtet pak në demokraci kemi 34 vjet dhe në Kosovë, me një shtet 10 vjeçar, pensioni minimal është 225 euro. Dhe Kosova nuk ka resurset natyrore, nuk ka burimet natyrore që ka sot Shqipëria. Dhe kjo ka ardhur për shkak të menaxhimit. Dhe në vitin 2013, pensionet në Shqipëri dhe rrogat kanë qenë në nivelin më të lartë në rajon. Sot jemi në vendin e fundit. Dhe pensioni në Maqedoni, më fal, në Mal Zi, sot, megjithëse në vitin 2013 ka qenë më i larti në rajon, sot është 400-450 euro. Pse Mali i Zi sot ka pensione në një shtet kaq të vogël dhe pa mundësi kaq të mëdha sa që ka sot vendi jonë, dhe kjo ka ardhur për shkak të keq qeverisjes. Cili është parashikimi juaj për 11 majin për rezultatin? Unë jam besimplot që Partia Demokratike do jetë fituese. Do jetë fituese për një arsye shumë thjesht, sepse kandidatët të paktën edhe në qarkun e Lezhës, emrat të cilët sot janë në listë, janë shumë më potencial dhe shumë më të mirë se sa emrat e Partisë Socialiste. E dyta, është programi i Partisë Demokratike, që është një program jashtëzakonisht i realizueshëm. Po. Dhe e treta është keq qeverisja për 12 vjet dhe niveli i eksodit dhe niveli i varfërisë që sot 47% e popullsisë 40 është në nivelin e ekzistencës, ë? Dhe të gjitha këto faktorë plus janë edhe një lloj përqasje edhe nga ana e socialistëve, të cilët duan me çdo kusht që kjo qeveri të marrë fund një herë e mirë. 30 sekonda deri në 1 minutë te kamera këtu një mesazh për zgjedhësit tuaj në Lezhë. Çfarë ju thoni atyre për votën që i kërkoni në 11 maj? Qytetarëve të Lezhës unë i kërkoj që të votojnë në Partinë Demokratike, të votojnë numrin 1, pasi është shumë e rëndësishme dhe do jetë momenti pika e kthesës, jo vetëm për Partinë Demokratike, por edhe për gjithë Shqipërinë, është një moment e cila do ndaj, do t'i jap fund të keqes e cila ka mbizotëruar në këtë periudhë kohore dhe sidomos në këto 12 vjet e fundit. Zoti Gjoni, ju falenderoj për intervistën dhe për këtë mundësi që më dhatë. Kënaqësia është e imja, faleminderit. Të nderuar teleshikues, ky ishte një intervistë me zotin Gjin Gjoni, kandidat i Partisë Demokratike në qarkun e Lezhës. Ky ishte emisioni im për sot nga unë Orlen Qafoku, mirupafshim.